Fation Kuqari harron vajzat e Perputhen, zbulohet biseda me Trejsi se i dinin. Pas sherrit mes Erit dhe Fationit, ky i fundit iku nga emisioni. Sherri degradoi në ofendime të rënda dhe madje cunat nuk u ndan aspak mirë. Por duket se Fatjoni nuk ka asnjë peng kundrejt vajzave të Perputhen, pasi tani ka tjetër synim. Ish Miss Universe Trejsi Sejdine ka publikuar një pyetësor në Instagram, ku mes tyre ka postuar edhe shkrimin e Fatjonit. O fëmi i lastuar, i shkruan Fatjoni, teksa Trejsi i kthen, bebe pra, në një foto shumë provokuese të saj. Pra, diçka po luhet, mos ndoshta Fatjoni dhe Trejsi janë në prag të një romance?